Dëlaj me që aty. Tërë dëlen turqisht. Tha ishin Kosovo, Karashmak. Që i bje ke fjallë, Karashmak, u, po. Jo, Karashmak, u ko gjithë, po kishë bo mirë se presidentja, diçka për protesta, tha ishin Karashmak, presidentja, Karashmak, kryeministri, Kosova, Karashmak. Vallahi, thash Karashmak gjithë. Aty kur s'ka më bo mirë, veç Karashmak ka me konë. A ja hongsha juve qeverine, ja hongsha zgjedhjet e kryetarët e komunave, krejt. Vallahi, s'ka me ma ni mo, pej që ty në zgjedhje, bash pes pare si japi, as s'um intereson për njeri gjallë. Ama fort, fort, fort m'i ka gërdit zoti. Unë e kam profesionin rapsod, s'ka kongë falë mo, s'ka. Kush i qet paret, i del konga. Ja kum publiku atje edhe me shkrim. Vallahi 1500 euro ja kum lo bili lirë është aja. Ai tallavaxhiu po ja gjunja atje me kënu me dal një helo se pi m'lëni del në kry atje me pare, e ka ju dhimen me bo një kongë për të afërmit e ju. Ja, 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 ja. Për ata që s'kan, s'ka problem, do që kanë milionat e unë me ju kënu falë, jo që besa jem. Ja, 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 s'ka mo. I po vje i noti unë Krejt karrierën tam, bam, bum, bam, bum, s'mujta me bo, fa milioner hiq se hiq, mizi, multimilioner, ai tjetri, bini, peci, shpeci, milionera, ja, pasha zotin, ja. Ku, po më vjen inati, pasha zotin. Mo, politikës fak, politikës fak, e kongt, unë jam të e kam edhe një shoq, vetë i dyti, ja u bëj për marak, që është dëni jo. Ata që janë të interesum, shkruni, i bëni paret gati, ju del konga. Si bëni paret gati, s'ka konga.